Ushtrues detyre do të ketë. Zeqa, po na përcjell pamjet e delegatëve të cilët mungojnë. Ta kemi më afër? Këto bexhat, ju pas kanë mbetur. Bexhat të cilët nuk i kanë marrë. Delegatët e munguar. A dihet çfarë kemi, më duket se do flas Zeqa. Zeqa, Zeq, nëse më dëgjon, sa bexha janë aty apo është krejt kjo? 4 5 6. Nuk e di nëse mund t'i llogaritim, t'i kalkulojmë nga këtu kushtrim. Po, nuk besoj që duhet kalkulohen ashtu, sepse bexha ka shumë. Ta dëgjojmë Zeqën. Zeq, sa delegat mungojnë, a Afro ke arritur 20 ta bexha. konfirmosh? Po, Afërdita, nëse e të kom të qënë. Po. Zyrtarisht për delegat nuk e di mende, megjithatë të gjithë delegatët që janë futur në kuvendin e jashtëzakonshëm të LDK-s kanë marrë bexhat e tyre në hymjen e kësaj ndërtese. Janë sa mundemi me u afru edhe me i numru, u kalkuluan afro 20 bexha, të cilat nuk janë marrë nga delegatët për këtë votim. Ora shënon 16 18:23 dhe ende, do më thënë, nuk ka qarkullim të delegatëve të cilët janë duke u futur brenda, pra afro 20 bexha që supozohet jenë afro 20 delegatë të cilët nuk janë në kuvendin e jashtëzakonshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po që i llogarite vet Zeqa, po more informata nga ata që po përkujdesen që delegatët të kenë bexhat e tyre? Jo, informacione nuk mund të kemi, megjithatë i kalkuluam ne këto nga kjo pjesë ku po qëndrojmë. Mirë, Kushtrim, 20 bexha duket se mungojnë. Po s'do të thotë kjo, kjo nuk do të thotë, se ata bexha printojnë sa dush, kam patur, ndoshta dikujt i prishet bexhe, merr një.